Laura Gjipi është fituesja e edicionit të tretë të Gjeniu të vogël, finalja e mbrëmjes së shtunë kurorëzoi 14 javë të këtij spektakli, një prodhim i Televizionit Klan dhe Promotor. Polonia është në zi për viktimat e tragjedisë ajrore të ndodhur dje në Katin. Trupi i Presidentit Kaczynski ka mbritur në Varshavë, ndërsa hetimet përjashtojnë pistën e problemeve teknike. Në Partinë Socialiste mendimi ndryshe jo vetëm ndalohet, por edhe dhunohet. Në Berat një antar i Asamblesë Socialiste të këtij rrethi është rrahur, vetëm sepse kundërshtoi një deputet socialist, ndërsa në Mallakastër socialistët rrahin një drejtues të PD-s. Ekspertët e arkitekturës e konsiderojnë projektin belg për sheshin Skënderbej një atentat ndaj Tiranës të paligjshëm dhe të dëmshëm për zhvillimin e saj, por Rama inauguron fazën e dytë të punimeve. Roma rikthehet në krye të kampionatit italian të futbollit pas plot 33 javësh, duke lënë me një pikë pas Interin që e kryesoi Serie A thuajse gjatë gjithë sezonit. Mbrëmje të nderuar teleshikues, ky është edicioni informativ i orës 19:30 në Klan, në fillim të cilit do të flasim për mbrëmjen e kaluar në ekranin ton, për mbylljen e Gjeniu të vogël, edicionit të tretë të këtij formati të suksesshëm, me të vërtet interesante, të bukur jo vetëm për të vegjëlit, por edhe për të rriturit. Laura Gjipi është shpallur fituese e edicionit të tretë të Gjeniu të vogël në finalen e së shtunës që kurorëzoi 14 javë të këtij spektakli, një prodhim i TV Klan dhe treshës Promotor, Pandje Bledilaço dhe Adhila. 10 vjeçarja me zërin e saj të fuqishëm mori çmimin e madh të këtij spektakli në një garë të fortë me konkurentin nga Shkodra, Tedi Paçrami, i cili zuri vendin e dytë. Plot 7 sfida dyshe përcollën një pas një emocionet e forta, duke i dhuruar spektaklit momente të vërteta sfide dhe suksesi, jo vetëm për 8 finalistët e Gjeniut, por edhe prindrit e tyre, publikun që kishte mbushur teatrin e Televizionit Klan dhe gjithë teleshikuesit tanë, por edhe publiku përmes votës ka votuar më të preferuarin e Gjeniut, duke i dhënë çmimin e parë me 689 vota konkurrentes nga Elbasani Artiola Topi. Çmimin e dytë publikut e mori Elisa Salla dhe të tretin Megi Bufi. Një kronik zgjeruar mbi natën finale të edicionit të tretë të Gjeniu të vogël do ta ndiqni në fund të këtij edicioni lajmesh në rubrikën tonë speciale. Do ta lëm pas këtë atmosferë festive të gëzueshme të Gjeniu të vogël për të folur për tragjedinë e djeshme që lëkundi në themel shtetin polak, atje ku presidenti Lech Kaczynski, 13 ministra, krerët më të lartë të ushtrisë, mes 96 personave të tjerë humbën jetën në një aksident ajror. Sot në Poloni është ditë zije, në Varshavë ka mbritur trupi i pajeti i presidentit Kaczynski, ndërsa autoritetet polake dhe ato ruse kanë nisur hetimet për të zbardhur tragjedinë e djeshme. Trupi i presidentit polak mbërriti në Varshavë një ditë pasi ai bashkë me 95 persona të tjerë humbi jetën në një aksident ajror në Rusinë Perëndimore. Arkivoli u përcoll nga Moska në një ceremoni të shkurtër, ku mori pjesë edhe kryeministri Vladimir Putin. Pas mbërritjes në Varshavë, arkivoli u vendos në pallatin presidencial, ku do qëndroi për disa ditë për homazhe. Më herët, mira polak qëndruan 2 minuta në heshtje në nder të liderit të kombit, ndërsa këmbanat dhe sirenat ranë duke shënuar fillimin e 7 ditëve të zisë. Ndërkaq, hetimet të kryesuara nga kryeministri rus Vladimir Putin vazhdojnë në Smolensk. Nga kontrollet paraprake mbi kutitë e zeza në praninë e prokurorëve polak, mësohet se incidenti nuk ka lidhje me probleme teknike. Sipas raportimit të kryeministrit Putin, kryetari i komisionit hetimor, piloti i avionit ishte informuar mbi kushtet e motit dhe megjithatë vendosi të ulej. Për momentin, pista më e besueshme është ajo e një gabimi njerëzor, ndërsa bota pret një përgjigje përfundimtare mbi arsyet e tragjedisë së rëndë. Nga rënojat e avionit janë ngritur një sër teorish konspiracioni. Disa polak sugjerojnë se kjo është hakmarrja e Moskës për mbështetjen që Kaczynski i dha sistemit amerikan për mbrojtjen raketore që do ndërtojë në Poloni. Disa të tjerë thonë se Kremlini u përpoq të sabotonte një lider që arriti të çlirohej nga ndikimi rus. Disa të tjerë thonë se Kremlini u përpoq të sabotonte një lider
që arriti të çlironte vendin nga ndikimi rus, sidoqoftë për ironi të fatit, një tragjedi tjetër bashkon Moskën dhe Varshavën, që sot janë më pranë se kurrë. Por elita polake humbi jetën në Katin, në vendin ku 70 vjet më parë regjimi stalinist urdhroi ekzekutimin e 22.000 personave, oficer, mjek, priftrinj, profesor e student polak në atë që sot njihet si kasapana e Katinit dhe si një nga masakrat më të mëdha të luftës së dytë botërore. Nëse beson në mallkime, atëherë Polonia e ka një të tillë. Quhet Katin, vendi ku në prill të vitit 1940, me urdhër të Stalinit, u ekzekutua elita e kombit. 22.000 oficer, profesor, priftërinj, mjek, shkrimtar, u gjunjëzuan në pyjet e dendura të Katinit dhe u gjëlluan me plumba në kokë, në mesin e një marrëveshje mes Rusisë dhe Gjermanisë për të coptuar Poloninë. Një prej masakrave më të mëdha të luftës së dytë botërore, e mbajtur fshehur deri në vitin 90, 70 vjet më vonë, në këtë vend shohet sërish një pjesë e elitës së këtij kombi, presidenti, 13 ministra, disa zëvendës ministra dhe krerët më të lartë të ushtrisë humbën jetën rrugës për të nderuar viktimat e Katinit. Tragjedia rihapi një plagë të historisë që sapo kishte nisur të shërohej. Aksidenti ajror tronditi Poloninë në shpirt, duke i rrëmbyer elitën intelektuale dhe trazoi mendjet dhe kujtimet e njerëzve të thjeshtë, për të cilët Katin ishte kthyer në një simbol gati mitologjik. Kjo masakër ka shërbyer prej kohësh si një prej katalizatorëve të marrëdhënieve të acarta mes Polonisë dhe Rusisë. Kryeministri i ri Donald Tusk prej kohësh përpiqet të riparonte këto relata, ndërsa presidenti Kaczynski, që me kryenësi bëri ballë influencës ruse, e akuzonte atë se po përpiqej ta fuste Poloninë në ujëra të rrezikshme. Për më tepër, disa ditë më parë, Vladimir Putin e hoqi Kaczynski nga lista e pjesëmarrësve në ceremoninë përkujtimore të masakrës. Të mërkurën, Putin pranoi se viktimat e Katinit u dogjën në flakët e represionit stalinist dhe 3 ditë më vonë, Kaczynski u nis për në Katin. Një tragjedi e tillë e kredh të gjithë rajonin në një paqëndrueshmëri të tillë që nuk ishte parë që nga rënja e komunizmit, ndërsa për Poloninë, Katini duket se mbetet mallkimi i përjetshëm. Ndërsa tani kthehemi në vend për të folur për zhvillimet e politikës këtu. Në Partinë Socialiste mendimi ndryshe jo vetëm që ndalohet, por në rastet e shfaqjes së tij eliminohet në mënyrën më ekstreme të mundshme. Në Berat, një antar i Asamblesë Socialiste të kësaj partie për rrethin e Beratit është rrahur vetëm sepse kundërshtoi një deputet socialist në atë çka i tha gjatë një proteste të Partisë Socialiste në këtë qytet. Ndjek. Mendimi ndryshe në Partinë Socialiste jo vetëm përjashtohet, por tashmë edhe dhunohet. Ka ndodhur kështu në protestën e organizuar nga Partia Socialiste në Berat, ku një antar i Asamblesë Socialiste në këtë rreth ka akuzuar deputetin Erion Braçe se gënjen teksa flet për situatën ekonomike dhe politike në vend. Këta që gënjen njerëzit, e dëgjuat? Griuni thot kundër Sali Berishës, populli Beratit. Po s'ka nevojë fare. Tani 2-4 milion rrok na bën edhe stradën e pasit. Deputeti i Beratit, i irrituar nga këto akuza, e ka gjetur kundër përgjigjen tek mbiemri i antarit të Asamblesë, Bashkim Meta, por la pa shpjegim atë çka u tha për të. Por debati nuk ka përfunduar me kaq. Tashmë, me vendim të Asamblesë Socialiste, mendimi ndryshe nuk lejohet në këtë forcë politike. Ndaj, me marrjen e këtij mesazhi, ka ardhur dhe reagimi i parë në bazën socialiste. Zëri kritik në mesin e tyre është mbytur dhe vetë simpatizanti i së majtës është dënuar. Socialistët e kanë quajtur këtë si një incident, ndërsa antari i dhunuar i Asamblesë Socialiste të Beratit e sheh këtë si pasojë të vendimeve të marra nga Asambleja Kombëtare e Partisë për të mos lejuar mendimin ndryshe në radhët e partisë. Këto kanë qenë pamjet nga Berati, por duket se socialistët aktet e dhunës i kanë shprehur edhe jashtë radhëve të tyre. Antar dhe simpatizantë të kësaj partie në Mallakastër kanë dhunuar kryetarin e degës së Partisë Demokratike për fshatin Kut dhe nën kryetarin e LSI-së së Mallakastrës.
Partia Demokratike e Mallakastrës ka denoncuar në polici për agresion dhe dhunë fizike sekretarin koordinativ të Partisë Socialiste për këtë rreth, Pajtim Ismailin. Sipas përfaqësuesve të Partisë Demokratike, Ismaili dhe disa persona të tjerë kanë goditur kryetarin e Partisë Demokratike në fshatin Kut, Besnik Muratajn, dhe nën kryetarin e LSI-së Mallakastrës, Gentian Dervishajn. Dhe papritur gjendet në mes të grushtave të sekretarit organizativ Partisë Socialiste me 3-4 persona të tjerë të cilët nuk e di se kush janë. Edhe njëherë shpreh keqardhjen për incidentin rreth parë, por më shumë më vjen keq për dizinformimin sepse diçka që e sajojnë e kanë fajin janë vetë fajtor dhe janë vetë iniciues të këtij incidenti dhe kërkojnë që të na hedhin fajin ose ta politizojnë një incident të tillë. Unë nuk besoj se ka motive politike në këtë incident, se nuk ka arsye që të ketë motive politike në këtë incident. Vetë kryetari i Partisë Socialiste të Mallakastrës e pranon këtë fakt, por sipas tij, Ismaili ka reaguar si pasojë e provokimeve. Nuk është thjesht, domethënë, një çështje ordinare. Kjo ka ndodhur mbas një konflikti, domethënë, kantonin na prishin një protestë që ne kishim në dje. Si duket dje ata kanë folur, domethënë ai ka thënë nuk kemi vend andrej, se kaloni se doni ta prishin, domethënë ata gjatë kanë kërkuar skarinë dhe kujtësi. Pas ngjarjes, të dyja palët kanë bërë denoncime, ndërsa policia ka nisur të marrë në pyetje dëshmitar për të zbardhur arsyet e vërteta. Flasim tani për një tjetër çështje të nxehtë e të shumë debatuar gjatë këtyre ditëve për sheshin Skënderbej. Në cilësinë e kryetarit Bashkisë së Tiranës, Edi Rama sot ka dalë në mbështetjet projektit belg për qendrën e kryeqytetit dhe për nisjen e punimeve në sheshin Skënderbej. Ai madje ka prezantuar edhe fazën e dytë punimeve pavarësisht kundërshtive, duke kërkuar nga ana tjetër dhe bashkëpunim institucional për përfundimin e projektit. Asnjë polemik, e kam thënë. Kryetari i Bashkisë së Tiranës Edi Rama ishte në sheshin Skënderbej për të prezantuar fazën e dytë të projektit për rikonstruksionin e kësaj pjese të rëndësishme të Tiranës. Zoti Rama doli në mbrojtje të projektit të bashkisë për sheshin pasi sikundër tha, ai do të jetë një projekt i shekullit të ri, aq edhe një garant i vlerave tradicionale të sheshit. Fillimi i punimeve në këtë shesh ka prodhuar debat shoqëruar me akuza për bashkinë për mospasjen e një leje për zhvillimin e punimeve apo për mospërfshirjen e mendimit të qarqeve akademik dhe ekspertëve në projektin për sheshin. Pavarësisht kësaj, kryebashkiaku zgjodhi të mos polemizojë, duke theksuar përpara gazetarëve se për realizimin e këtij projekti i nevojshëm është bashkëpunimi. Unë nuk duhet hyj në asnjë polemik, e kam thënë qysh të kryetarës dhe përsëris, ky është një projekt madhështor, një projekt ambicioz, një projekt i ndërlikuar, është një projekt shumë qendror për kryeqytetin, por edhe për gjithë shqiptarët që jetojnë në Tiranë apo nuk jetojnë në Tiranë, që jetojnë në Shqipëri apo jashtë Shqipërisë, dhe këtu duhet bashkërendimi i të gjitha forcave. Zoti Rama tha gjithashtu se ka një plan të bashkisë për të mos krijuar vështirësi në lëvizjen e automjeteve dhe kjo do të bëhet në bashkëpunim me policinë rrugore. Ndryshimi i rrugëve të qarkullimit do të bëhet me faza, nuk do ketë një bllokim të menjëhershëm dhe tërësor të sheshit, dhe kjo do të dëmtonte seriozisht të gjithë vijshmërinë e trafikut në Tiranë. Është një ndryshim që do të fazohet pjesë në koordinim të plot me policinë rrugore. Shënohen të paktën 2 javë prej fillimit të punimeve në shesh. Së fundmi, polemikës bashki-qeveri u shtua dhe zëri ishte për ndjekurve politik të cilët kërkuan ngritjen e një obelisku kushtuar viktimave të komunizmit, pikërisht në vendin ku ndodhej busti i diktatorit Hoxha. Projekti i bashkisë në këtë zonë të sheshit parashikon ngritjen e një godine shumëkatëse, çfarë për ishte për ndjekurit politik të regjimit është e papranueshme. Por një nga arkitektët më të njohur në vend, Enver Faja, profesor doktor në arkitekturë, e quan projektin belg për qendrën e kryeqytetit si një atentat që i bëhet Tiranës. Në një intervistë për Klan, ai thotë se projekti është krejt i paligjshëm dhe i dëmshëm për zhvillimin e metropolit shqiptar. Projekti belg i sheshit Skënderbej është i jashtëligjshëm dhe përpasoj cënon urbanistikën dhe arkitekturën e qendrës së kryeqytetit.
Për Enver Fajon, profesor doktor në arkitektur, kryebashkiaku i Tiranës duhet të vërë në zbatim projektin francez të aprovuar, i cili sipas tij ofron zgjidhjen më të pranueshme për qendrën e Tiranës. Në argumentin e tij, profesor Faja, i njohur si projektues i një sër veprash arkitekturore si Varrezat e Dëshmorëve, Muzeu Historik Kombëtar, Qyteti Studenti e shumë të tjera, thotë se në këtë variant që kërkon të vërë në zbatim bashkia, tre elementet e kundërshtuar me forcë edhe nga Instituti i Monumenteve dhe Kulturës tentojnë t'i bëjnë një atentat sheshit Skënderbej. Faja thotë se kulla që parashikohet të ndërtohet mes Hotel Tiranës dhe Muzeut Historik Kombëtar, jo vetëm cënon hapësirën monumentale të qendrës së kryeqytetit, por është një dogmë regresive simbolike e sistemit totalitar dhe është një premis për vepra amorale. Ky është katërcipërisht i papranueshëm. Bulevardi nuk mund të mbyllet. Është hapësira monumentale më interesante. Është emblemi i qytetit Tiranës. Prandaj unë me të drejtë kam quajtur si një atentat që i bëhet qendrës së qytetit Tiranës. Këtë aprovon, këtë ta çojmë deri në fund. Ky është i pa aprovuar. Ky është i pazbatueshëm ligjërisht. Edhe estetikisht, ky për mendimin tim jashtë çdo estetike, hapësire urbane. Nuk ka të drejtë të cënohet plani që është aprovuar. Është kjo kulla që është cënuar hapësira monumentale. Duhet dënuar, është një hap i rrezikshëm, nuk duhet pranuar në asnjë mënyrë kjo. Do ketë funksione të pjesshme të bashkisë së qytetit ku njerëzit bëjnë festën e ceremoninë e fejesës e martesës edhe dalin jashtë në këto kull edhe shohin Tiranën duke i premtuar njëri tjetrit se do jetojmë në një qytet bukur si është Tirana. Këto janë dogma të cilat nuk qëndrojnë, nuk ndërtojnë hapësira, janë dogma të cilat nuk japin, nuk prodhojnë asgjë. Janë po të njëjtat gjëra që janë bërë në komunizëm, po mburën të thënë për këto gjelbrime që vendosen në këto hapësirat e vogla. Duke i referuar një Amerikanit të madh sociolog, Jean Jacobs, i cili thotë që hapësirat e gjelbra, të vendosura në skuta, të gjelbruara dhe jo të ndriçuara, janë premisa për delikuencë rinore. Janë të rrezikshme për veprime abuzive, morale. Por profesor doktor Faja shprehet se një tjetër atentat i rënd që tenton t'i bëhet qendrës së kryeqytetit është dhe sipërfaqja piramidale që synon sikundër shprehet ai të varfërojë me pellgje uji hapësirën në shesh. Vem këtu një sipërfaqe e cila për fat keq është cilësuar dhe si piramid, për arsye se këtu duhet hypi banori, diviza e kësaj, që të thrasi Tiranës se këtu jam i lirë. Këto janë dogma që nuk pranohen. Këtu vetëm se pellgje uji shohim, edhe shatrivane që shkojnë në kotën nxehta, vajzat e djemë dhe bëjnë dush. Ky është funksioni i qendrës së qytetit. Ndërsa në lidhje me kullën tjetër që do të ndërtohet në vendin e ish-bustit të diktatorit Hoxha, profesor Faja sjell në vëmendje argumentin se në vitet e para të post-komunizmit, një projekt i ngjashëm është hedhur poshtë, ndaj s'ka si të marrë udhë një variant i ngjashëm në projektin belg. Këtu, tamam në këtë pozicion, u vu veve centër, një ndërtesë që është pak a shumë sa kjo kulla. Veve centër, atë e hodhën poshtë neve. Pse i kthehemi këtyre provave që janë të dëmshme, që i heri kemi rrëzuar dhe i kthehemi. Po të njëjtën gjë bëjmë këtu, nuk është e drejtë. Arkitekti sqaron se përpara se bashkia të vepronte për të vënë në zbatim projektin belg, duhet të kishte angazhuar në debat jo vetëm komunitetin e kryeqytetit, por të ishte nënshtruar një diskutim i të hapur në radhët e arkitektëve dhe urbanistëve. Propozimin e kryeministrit Berisha për votimin elektronik, kryetari i Partisë Socialiste Edi Rama e quajti utopi, por për Kastrioti Islamin, që është ekspert i çështjeve zgjedhore në Partinë Socialiste, kjo ide është për t'u marrë shumë seriozisht. Megjithatë, Islami thotë se për implementimin e saj nevojitet ngritja e një grupi ekspertësh. Ekspert politik për çështje zgjedhore, bashkartues i kodit elektoral, deputeti socialist Kastrioti Islamin komenton propozimin më të fundit të kreut të mazhorancës për të adoptuar në zgjedhjet e ardhshme praktikën estoneze për votimin elektronik. Në një intervistë për Klan, Islami, duke marrë në konsiderat propozimin e kryeministrit Berisha për votimin elektronik, hedh idenë ngritjes së një grupi ekspertësh për të shqyrtuar me seriozitet këtë mënyrë votimi, të përqafuar nga shumë vende të zhvilluara në botë. Unë mendoj se duhet ngritur një grup apo komision ekspertësh
që të studojë në dy plane, kushtet e zbatueshmërisë së votimit elektronik në Shqipëri dhe të gjitha opsionet e mundshme që mundet të aplikoheshin në rastin e Shqipërisë, sepse ka 3 bloqe të mëdha të votimit elektronik, një që është ajo kutia elektronike e votimit ku bëhet identifikimi, bëhet votimi, bëhet numrimi dhe nxjerrja përfundimtare e rezultatit. Opsioni i dytë është thjesht leximi elektronik i fletëve të votimit klasike dhe nxjerrja e rezultatit përfundimtar, dhe e treta është rasti që është edhe rasti e Estonisë, votimi elektronik nëpërmjet internetit. Duhem parë këto 3 mundësi apo kombinimet e tyre për të parë se sa e zbatueshme është në kushtet e Shqipërisë. Zoti Islami, si mendoni ju, nëse Shqipëria do të adoptojë një nga këto lloj votimesh që do të jetë votimi elektronik, do të kemi më kontestime të rezultatit të zgjedhjeve, do jenë ato më të pakta apo nuk do të ketë fare? Mendoj se secili opsion ka avantazhet dhe dizavantazhet e veta. Në Shqipëri çështja problematike është çështja e komisionerëve të zgjedhur në mënyrë partizane dhe natyrisht arsyet e mosarritjes së standardeve ndërkombëtare në zgjedhje lidhen me çështjen e vullnetit politik të forcave politike. Meqenëse progresi për sa i përket vullnetit politik brenda një mandati për zgjedhjet e ardhshme do të ishte i parëndësishëm, atëherë duhet menduar futja e elementeve elektronik që shmangin rolin e njeriut në procesin e votimit, në procesin e numrimit dhe në procesin e nxjerrjes së rezultatit përfundimtar. Propozimi për të ndjekur eksperiencën botërore të votimit elektronik u hodh nga kryeministri Berisha pak ditë më parë pas vizitës së kryeministrit estonez në vendin tonë. Në parim, ky propozim është pranuar dhe nga Selia Roz, megjithëse kryesocialisti Rama ka deklaruar se aktualisht është utopi të mendosh se dhe në Shqipëri mund të ndiqet praktika estoneze e votës elektronike. Aktualiteti europian është dominuar këtë javë nga deklaratat e europarlamentares Doris Pack, e cila edhe një herë ka risjell në vëmendje qëndrimin jo konstruktiv të opozitës shqiptare. Deklarata e fortë e zonjës Pack do të jetë në fokus të rubrikës sonë të përjavshme Euroklan, por Euroklan dalet gjithashtu edhe në iniciativën e eurodeputetes Tanja Fajon për të promovuar muzikën shqiptare dhe bosnjake në gjirin e Parlamentit Europian. Rubrika e përgatitur nga gazetarja jo në Bruksel Elisa Zyka fokusohet edhe në festivalin Balkan Trafik që mbledh çdo vit artistët e vendeve të Ballkanit. Shqipëria është përfaqësuar këtë vit me grupin e përmetit Elena Gjika, të kryesuar nga klarinisti Josif Shukallari dhe firzamoniçisti i njohur në Bruksel Gjovalin Nonaj. Kryeministri Berisha dhe homologu i tij malajzian sot kanë vizituar Krujën. Ata janë dalur fillimisht në Muzeun Historik të Heroit ton kombëtar Gjergj Kastrioti Skënderbeu dhe në Muzeun Kombëtar Etnografik. Po kështu pjesë e vizitës u bë edhe pazari i vjetër ku 2 kryeministrat pan nga afër dyqanet karakteristike dhe patën rastin të takohen me tregtar të prodhimeve artizanale të mjeshtrave krutan. Kreu i qeverisë në takimet e zhvilluara me tregtarët u interesua për punën dhe nevojat e tyre, për përmirësimin e aktivitetit dhe për ndihmën që mund t'i jap qeveria dhe pushteti vendor në këtë drejtim. Kryeministri u kërkoi përfaqësuesve të pushtetit vendor që t'u përgjigjen kërkesave të qytetarëve krutan me sa më shumë efikasitet e shpejtësi në mënyrë që sezoni turistik të sjellë në këtë qytet më shumë turist se sa verën e kaluar. Ministri i Ekonomisë dhe Energjetikës Dritan Prifti sot ka vizituar fabrikën e çimentos në Fushë Krujë, ku është ndalur tek rëndësia e investimeve të tilla dhe mundësitë që ofron Shqipëria për zhvillimin e këtij lloji biznesi. Ministri Prifti tha se Shqipëria është një nga vendet me klimë më të favorshme për investitorët e huaj. Sipas tij, bizneset e huaja që operojnë aktualisht në vendin tonë janë shembulli më i mirë që u jepet investitorëve të huaj se qeveria shqiptare është pro tyre. Në këtë kontekst, Ministri Prifti tha se gjatë këtij viti vendi do të njohë investime të tjera të këtij niveli. Pazari i ri në qendër të Tiranës është kthyer në një zonë të pabanueshme për shkak të zhurmave dhe ndotjes së madhe që shkakton trafiku. Ne kemi vëzhguar pikërisht në këtë zonë të kryeqytetit ku duket se jeta e banorëve atje është vështirësuar në ekstrem.
Kaosi dhe zhurmat janë pjesë e pandashme e ditës për banorët në zonën përreth pazarit të ri në sheshin Avni Rustemi. Të vendosur në zemër të kryeqytetit, këta banor ankohen se jeta në shtëpitë e tyre është bërë thuajse e pamundur. Zhurmës së tregut i bashkangjitet ajo automjeteve që vinë për të frekuentuar atë, ndërsa banorëve su mbetet gjë tjetër, veç se të bashketojnë me zhurmat që deportojnë lehtësisht brenda shtëpive. Ka shumë zhurma, kjo lagje njëherë edhe me punët jashtë edhe me zhurmë, pa mas. Ka. Si të bezdis, ja, shiko këtu tashi, vetëm na shpëton Zoti neve. Që nuk na shtypin, se s'di se nga të kalosh, ja, shie. E shikoj vetë se që është këtu. Po ma shumë këto maqinet. Krijojnë shumë zhurmë? Ja, shifiti. Të gjitha rrugët lidhëse në këtë blok banimi janë thuajse të pakalueshme nga ora 7 e mëngjesit deri në orën 4 pasdite kur mbyllet dhe tregu. Edhe vetë banorët shpesh përballen me vendet e parkimit të zëna. Sa shqetësues është ky treg për ju? Sa shqetësuese që s'ke ku gjej vend për parking. Edhe plus parkingu do marrësh dhe gjobë. Në këtë mënyrë, duket se të jetosh në qendër të Tiranës nuk është një komoditet i madh, të detyruar për të eliminuar sa më shumë zhurmat që krijohen nga tregu. Disa banor duket se kanë gjetur zgjidhjen, duke mbyllur fare grilat e dritarëve. Ndërsa zonat periferike të kryeqytetit janë kthyer në vende grumbullimi masiv të mbetjeve urbane. Kronika në vijim na një me situatën në afërsi të Ish-Kino Studios. Plerat po e mbysin gjithnjë më shumë Tiranën. Kjo është e vërteta e hidhur e disa segmenteve të metropolit, vende që fare mirë do të mund t'i krahasonin me rajonet më të humbura të Afrikës. Pamjet që po shihni janë vetëm pak metra larg zonës së Kino Studios. Janë pikërisht pa hyrë në Allijes, disa 10 metra në brendësi të zonës që mbulon Bashkia e Tiranës. Lidhur me situatën kanë reaguar edhe qytetarët, të cilët dhe pse nuk mohojnë faktin e ndërgjegjësimit, kërkojnë dhe një punë më tepër voluminoze. Ata që janë për këtë punë duhet të kujdesohen edhe më shumë, tash ata marrin ato të letat e ato i lejnë, edhe ajo plera është për tashu. Plera duhet të heqë për dite, të mos bie nere, se po ndaj atje bie ere, ashtu sjell smundje. Po në radhë të parë, fajet i kanë ata njerëz që nuk i hedhin në vende të caktuar. Edhe pse i dhimbshëm, ky është realiteti që shqiptarët hasin çdo ditë më shumë. Ndërkohë, përfaqësues të Bashkisë së Tiranës, që përgjigjet për mbikëqyrjen e punës së firmave që pastrojnë kryeqytetin, shprehen se nuk ka asnjë problem për pastërtinë në qytet. Përgjaken protestat antiqeveritare në Bangkok të Tajlandës, deri tani bilanci është 20 të vdekur dhe 800 të plagosur nga përleshjet e dhunshme mes policisë dhe protestuesve. Qindra trupa të ushtrisë dhe forcave speciale pushtuan qendrën e Bangkokut për të marrë kontrollin në zonat e paralizuara nga protestat. Ata qelluan me plumba gome dhe gaz lotësiellës për të shpërndar turmat. Sipas të dhënave të qeverisë, protestuesit të njohur si këmishat e kuqe ishin të armatosur me kalashnikov, granata hedhës dhe bomba dore. Protestat kanë tronditur prej javësh Bangkokun pas kërkesës së opozitës për shpërndarjen e parlamentit dhe mbajtjen e zgjedhjeve të parakohshme. Histori me zhurmues, një emision shumë i suksesshëm në ekranin e Klanit, sot na njeh me historitë veçanta të viteve 80. Emisioni në fillim do të tregoj rastin e rënies së zjarrit në pusin e naftës C37 në Fier, ku djegja e gazit vijoi për 33 muaj me radhë, duke i shkaktuar një dëm të konsiderueshëm ekonomisë shqiptare, por sigurisht që në takimin e sotëm do të ketë edhe rrëfime të tjera të jetë interesante. Viti 1980 lidhet me një ngjarje të rëndësishme për industrinë e naftës, siç ishte fontana C37 në zonën e Fierit. Nga një gabim njerëzor, vetëm 48 orë pas eliminimit të flakëve në këtë pus nafte, ndodhi shpërthimi i dytë dhe djegja e gazit vazhdoi për 33 muaj, duke i shkaktuar një dëm të pallogaritshëm ekonomisë shqiptare. Kolimone, shefi i brigadës avaro shpëtuese, rrëfem për histori me zhurmues mbi përpjekje 3 vjeçare pa rezultat për eliminimin e flakëve. Për miliona metër kub gaz të djegur, miliona dollar dëm deri në djegjen e plotë të shtresës së gazit.
Sheqere Trimi, një personazh i nxjerr nga kronikat e kohës, nënë e 10 fëmijëve, mjelse e dalluar në kooperativën e Ndroqit dhe delegate në Kongresin e Gruas, është një tjetër protagoniste e emisionit të sotëm. Ajo na njeh me jetën e vështirë të fshatit socialist në vitet 80 dhe takimin në pallatin e brigadave me Enver Hoxhën dhe udhëheqës të tjerë të lartë të Partisë të Shtetit. E mbështetur sërish në kronikat e kohës vjen në këtë të diel edhe historia e Natali Beratit. Mjekja që sapo mbaroi stazhin në Spitalin e Shkodrës u emërua në po këtë vit në një nga fshatrat e këtij rrethi, ku punoi për 5 vjet. Albert Vria, një emër i madh i kinematografisë dhe teatrit shqiptar, i kthehet përsëri në teatr, por këtë herë jo si aktor, por si regjisor. Vria ka vënë në skenën e teatrit të Vlorës veprën mashtruesi Çeçe, shkruar nga Antonio Gramsci. Premiera është shfaqur ditën e shtunë në teatrin Petro Marko. Vria u bë i njohur me një nga filmat më të suksesshëm shqiptar Kapedani dhe i mungonte skenës shqiptare për një kohë shumë të gjatë. Për shkak të dozave të larta të humorit, interesi për shfaqjen ka qenë i madh. Dhe jemi tani tek lajmet nga sporti. Në Super League, Dinamo bëri një tjetër hap fals, se kryesuesit humbën 1-2 në Qemal Stafa me Vllaznin në javën e 27. Pas kësaj fitoreje, shkodranët arrin në kuotën e 39 pikëve, as që Salaçi e Shkumbini që barazuan pa gola në ndeshjen e zhvilluar në Laç. Besa u rikthyet e fitoria me Apollonin duke e mposhtur skuadrën fjerake 2-0. Besa konsolidoi edhe këtë javë vendin e dytë, ndërsa Polonia ndodhet e parafundit. Tirana fitoi 2-1 me Teut, ndërsa flamurtari realizoi një fitore befasuese në Korçë, duke mundur 1-0 Skënderbeun. Ekipi korçar jep fund kështu seris prej 6 fitoresh radhazi. Kastrioti fitoi 1-0 me Gramozin në Ersek. Ndërsa ekipi i Romës është ngjitur në kryet klasifikimit në kampionatin italian të futbollit pas fitores me Atalantën me rezultatin 2-1, duke lënë pas vetëm një pikë Interin, që thuajse ka kryesuar gjatë gjithë sezonit. Kampionati italian ka një tjetër kryesuese. Është Roma që ka luajtur një pjesë të parë të shkëlqyer ndaj Atalantas dhe tashmë gjendet e para me një pikë më shumë se Inter që ka barazuar me Fiorentinën. Ekipi kryeqytetas ka luajtur pjesën e parë me shumë ritëm dhe ka shënuar 2 gola. Ka realizuar Vucinic në minutën e 12 dhe ka dyfishuar rreth 15 minuta më pas Kaseti. Në pjesën e dytë Atalanta shkurton distancën me Tiri Bokin, një sukses i merituar i skuadrës së Ranierit që do të shkojë në derbi me një siguri të pakrahasueshme. Nëse Roma përfitoi nga ndalesa për të disatën herë e Interit, nuk mund të thuhet e njëjta gjë për Milanin. Një pjesë e parë e sikletshme ndaj Katanias për ekipin e drejtuar nga Leonardo. Maxi Lopez dhe Rikiuti i dhurojnë ëndra tifozëve sicilianë San Siro, por në të dytën dopjeta e Borrielos i dha një pikë djajve që gjithsesi humbën mundësinë për t'u afruar Kreut. Edhe Juventus është kthyer tek fitoria. Ndaj Cagliarit ka vendosur një gol i Kielinit. Në pjesën e parë mbrojtësi ka qenë aty ku duhet dhe ka çuar topin me kokë në rrjet. Futbolli italian do të përjetojë në mbrëmjen derbi. Sampdoria Genoa pritet të nisë në orën 20:45. Ashtu si që njoftuam edhe gjatë edicionit informativ në rubrikën tonë speciale, në fakt rubrikën e parë speciale për këtë edicion, do të flasim për natën e fundit të spektaklit Gjeniu i vogël, një mbrëmje bukur, emocionante, jo vetëm për të vegjlit, por edhe për të rriturit. Në këtë mënyrë, me shumë sukses, Promotor dhe TV Klan ka mbyllur edicionin e tretë Gjeniu të vogël dhe ka shpallur fituese 10 vjeçaren Laura Gjipi. Ndjekim dhe njerë momentet më të bukura. Ky shpërthim vokal me një nga këngët më të bukura të muzikës franceze, Je t'aime, e kënduar nga këngëtarja e madhe belge Lara Fabian, zbuloi plotësisht live në teatrin e Televizionit Klan Gjeniu në edicionit të tretë të spektaklit konkurs Gjeniu i vogël. Juria ka vendosur me një votim 3-1 në favor të Laura Gjipit. Nuk e prisej që do merja çmimin e parë, sepse ka dhe talentet të tjera që e kanë zërin si bilbil.
Voglushja 10 vjeçare me zërin e kulluar, një makineri e vërtet zanore u përball në një super duel me shkodranin Tedi Paqrami. Shikoj diellin që po Një nga fëmijët më të talentuar dhe më të votuar të spektaklit, duke fituar me vota unanime titullin Gjeniu i vogël, të dorëzuar nga drejtori i përgjithshëm i Televizionit Klan, Aleksandër Frangaj. Gjeniu i vogël, Laura Gjipi, përveç këtij trofeu fitoi edhe një shumë prej 500.000 lekësh të reja, ndërsa Tedi Paqrami, fituesi i çmimit të dytë, një llogari prej 100.000 lekësh të reja. Part of it, New York, New York. Let it be, let it be, let it be. Plot 7 sfida dyshe, 4 sfida të pare dhe 2 gjysmë finale për të ndjekur më pas nga një super duel për titullin e madh, për collën e një mbrëmje të gjatë jo vetëm një garë të fortë dhe emocionuese për 8 finalistët, por edhe një spektakël të vërtet për publikun dhe teleshikuesit e ekranit të Klan. Dhe të dua ty. Të 8 finalistët, të gjithë fituan edhe nga një laptop dhurat, përjetuan një garë nga më të bukurat ku vendimi i jurisë, por edhe ai i publikut, që në rastet e pikëve të barabarta vendosi për fituesin e sfidës përkatëse. Isha i pa aft për të shprehur në shumë momente, sepse vërtet u ballafaqova me show-un më cilësor, më dinamik, më si thosh ku adrenalina ishte vazhdimisht në prezente. Edhe u ballafaqova me spontanitetin, u ballafaqova me një koncert live, domthonë gjithçka ishte cilësore. Ishte një eksperiencë e jashtëzakonshme, një mbresa të pashlyera. Domethënë, un kam qenë në shumë aktivitete, por si ky ishte shumë i rrallë, me emocione të papara sepse fëmijë kaq të talentuar rrallë herë gjen në një grup. Por unë do të thoja se Shqipëria pas ka shumë talente dhe pres vitin tjetër me kënaqësi të dëgjoj talente të tjera. E para ishte një përzgjedhje, një seleksionim e një zgjedhje e fëmijë të mrekullueshëm, e cila ishte shumë duke qenë edhe aty në pozicion që ishte shumë e vështirë me bën dallimin mes njërit dhe tjetrit, por duhet bash. E dyta ishte një organizim i shkëlqyer. Dhe eventi i tretë që është edhe historik, është në teatrin e ri të Klanit. Kjo finale, një spektakël me së të madhe, erdhi pas 14 javësh emocionuese konkurrimi live, ku votat e publikut përzgjodhen fituesen e këtij çmimi me 689 vota, Artiola Topin nga Elbasani, që fitoi dhe një llogari bankare në Bankën Kombëtare Tregtare prej 150.000 lekësh të reja. Ishin sërish treshja Promotor, Pandi dhe Bledar Laço e Adi Hila, që krijuan këtë spektakël me 3 ngjyrat e tij, duke mbyllur me sukses edhe këtë edicion të tretë, një bashkëprodhim me Televizionin Klan, duke pakzuar me emrin e Gjeniut edhe teatrin e ri. Nuk është se në fund të një edicioni apo një kompeticioni artistik siç është Gjeniu, ne që përbëjmë pjesën e krijuesve ndjehemi të çliruar nga barra apo nga pesha. Më vjen mirë që u mbyll në mënyrën më të mirë edhe më të bukur Gjeniu, ashtu si edhe edicionet e kaluara. Çmimi besoj shkoi atje ku duhet, i vlerësoj dhe i falenderoj të gjithë ata që morën pjesë, talentet e rrallë dhe të padiskutueshëm të këtyre të fëmijëve të jashtëzakonshëm që nga java në javë na treguan se jo vetëm janë talente, por dinë edhe ta evolojnë dhe ta zhvillojnë shumë bukur atë në kushtet e një teknologjie moderne si ajo që na ofroi teatri i ri i Televizionit Klan. Ishte ndihmë shumë e madhe, investimi gjigant që ishte bërë për këtë skenë dhe për këto fëmijë. Shumë të lumtur që spektakli përfundoi jashtëzakonisht shumë mirë dhe shumë bukur. Një natë e gjatë që kaloi shumë shpejt, fëmijë shumë të talentuar
dhe një fitues shumë i mirë. Ka ardhur momenti i sfidës më të madhe të Gjeniu të vogël. Një mbyllje spektakolare dhe një emocion më shumë edhe për prezantuesen e këtij edicioni, Suela Deniri. Po vjen shumë keq që përfundoi. Kam kaluar momente shumë të bukura, nga më të bukurat e jetës time. Nuk do t'i harroj asnjëherë. Falenderoj shumë Televizionit Klan që më dha këtë mundësi. S'kam për të harruar asnjëherë. Përtej konkursit, finalja e tij garantoi spektakël edhe me të ftuarit. Një kolazh me këngë popullore nga grupi Ali Pasha, Lazarela, Maja dhe Irini Qiriako që dhanë sinjalin e parë të nisjes këtë verë të një tjetër programi të njohur, turneut veror të maratonës së këngës popullore. Teatrin e Gjeniut e pushtuan më pas këngëtarët Luis Eili, shpërthyesja Juliana Pasha, përfaqësuesja e Shqipërisë në Eurosong dhe grupi i njohur shqiptar nga Maqedonia Elita 5, që do të përmbyllnin pak momente para duelit të Gjeniut të show të vërtet televiziv. Grupi Spektër në ndrejtimin e Llaqi dhe Albinakos sollën ringjalljen dhe mbylljen e një cikli jete tek fluturat. Gjeniu i vogël ka nxjerr talente të vërtet, si kundërisht edhe Klaudia Pepa, balerina fituese e Gjeniut të parë, sot prima balerina e të dielës shqiptare. Me Gjeniun e tretë, Laura Gjipin, që tashmë ka të çelur një rrugë për të realizuar ëndrrën e saj, mbyllet edhe edicioni i tretë i Gjeniut të vogël, duke lënë pas dëshirën dhe përkushtimin profesional të një stafi të tërë për vazhdimsinë dhe zbulimin e talenteve të rinj në një edicion të katërt. Ne kemi ardhur në fund të edicionit, por ju qëndroni ende me Klan, sepse Departamenti Informacionit vijon me rubrikën Euroklan. Është përgatitur nga gazetarja jon në Bruksel, Erisa Zykaj. Bashkë do të përshëndetemi këtu, ju falenderoj për vëmendjen. Shihemi sërish në edicionin e fundit informativ. Mirupafshim.